Ishin armiqtë përbetuar dhe pa kush do ta besonte më herë se Noizy dhe Stresi një ditë do të arrinin paqe. Por ja që ka ndodhur dhe prej disa kohësh dysha kanë lënë pas të kaluarën duke rregulluar raportet. Fansat e tyre janë interesuar nëse Stresi do marr pjesë në koncertin e Noizit dhe dyshja, megjithëse nuk zbuluan saktësisht, na dhan shenja se edhe mund të ndodhë. I ftuar në një emision, Noizy ka dhënë disa detaje lidhur me koncertin e tij. I pyetur nëse Stresi në kaftuar, a i ka lënë enigmë, duke deklaruar se mund të jetë edhe një surprizë. Mirë po pas intervistës së Noizit, ka ardhur dhe përgjigje nga ana e Stresit. A i ka publikuar në story lajmin dhe ka bërë një reagim, së të doja të isha, shkruan a i, por si është të vërteta. Kujtojmë që tashmë dy reperet e njohur dhe mjaft të suksesshëm, Stresi dhe Noizy gëzojnë marrëdhënie të mirë dhe respekt për njëri tjetrin. Madje shpeshherë ata shpërndajnë këngët e njëri tjetrit në rrjetet sociale në formë mbështetjeje.